Në qoftë se ke probleme me gjumin, për shembull shtrihesh për të fjetur por të duhet shumë kohë për të zënë gjumi, apo je në një gjendje ankthi dhe këtu flasim për një ankth të lehtë, jo një ankth serioz, i cili duhet trajtuar normalisht tek ekspertët, ekziston një teknikë e thjeshtë, e provuar dhe e publikuar që mund të të ndihmojë për të qetësuar sistemin nervor dhe për të të përgatitur që të zërë gjumi më thjesht. Është thjesht një teknikë që ka të bëjë me frymëmarrjen, por që funksionon. Funksionon edhe për gjumin, siç e përmenda më lart, por edhe për rastet kur ndjeni ankth. Quhet metoda e frymëmarrjes 4-7-8, që do të thotë që ti merr frymë në fillim për 4 sekonda, e mban për 7 sekonda dhe fillon ta nxjerrësh lehtë për 8 sekonda. Të mundohemi ta mbajmë 4-7-8, pavarësisht se mund të jetë edhe 4-6-8, secili e bën aq sa mundet, dhe duhet bërë për rezultate maksimale të paktën 20 herë. Provojeni 20 herë përpara se të flini gjumë dhe shikoni nëse kjo metodë mund të funksionojë për ju.